Usamet ibn Zejdin radiallahu anhu, ky djalë është i ri sahabi i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, i cili ishte rritur në shtëpinë e pejgamberit, ishte dukuar në medresen e pejgamberit aleyhi salatu wasallam. Pasi që është përngullën në Mekë dhe kjo rrit dhe boj madh, nana dhe pejgamberi vdiq, dhe kjo rrit i madh, ishte Allahu shumë pasuri, kishte shumë hurma, kopshte të hurmave në Medinë. Një dit nana e vet i bjen qef nanës mi hongër do hurme taze, ende të papjekura. Dhe kjo me pa mundësi me hyp nalten pëm, e prenat pëm, rëzën e shtren për toke, e mërë një grësht hurme dhe ja qënë nanës dhe vet. E dikush e pyt, e pse e preve ti hurmen, këtë fryt, këtë trup të hurme, s'ka që të madhë për dy grushta hurme, tha se po që nanës tem, i ka ra qefi, i ka arë qefi për qatë hurme, e nuk kanë dënja diçka, qka lipë nana jem, e onë e muj mja kry, e që nuk ja bëj. Qofte dhe me dëmtu e kopshtin e vetë, për me plëtsu e dëshiren e nanës, dëshiren e nanës, i badet i madhe dëshira e nanës, la ilahe illallah, Ali ibn al-Husejn ibn Ali ibn Ebi Talib ibn radiallahu anhum gjemian ma ada Ebi Talib. Ali ju i biri Husejnit, nipi Ali ju të radiallahu anhum, a i bur i madhe, atë shumë respektën të nanën e vetë, sa që nuk hante në një pjatë në një sahan me nanën e vetë. Dhe ishte i njohur për këtë ibadet të madhë, për këtë devotshmëri, dhe i tha dikush prej shokëve të tij, pse nuk pahan apo prej të afërmeve të tij, pse nuk pahan me nanën një sahan, kur ne e dim se ti respekton shumë? Çka do të kishim thënë ne në këtë rast, për pasë do ta kishim numëruar ndoshta se po gërditëm prej nanës, apo nuk po dojna me hongër me të tjerë e tjerë, ndërsa përgjigja e tij ishte pak më ndryshe. Ishte më rallë dhe më që diqme, a i bekuar tha, nuk paha në një sahan me nanën tem, sepse po kam frikë më zdora jam, po shkon para dorës nanës në sahan, e po tutna se po ma nëmërën i madhi Allah për gjuna. Mësë respekt ndaj nanës, ndaj prindrit se dora po më shkon para nanës në sahan. Derin këtë deregje, shok të pejgamberi dhe gjeneratat e para e kanë kuptuar respektin e madhë që duhet ta ketë muslimani ndaj prindit.